Tirana ka nisur përgatitjet për sezonin e ri, ndërkohë që vijon edhe me punën për përforcimet. Nën kampionët janë pranë firmës me ish lojtarin e Italisë U17 Alessandro Ahmetaj dhe kosovarin Erisa Bedini, që të dy mesfushor. Nga Gorica mund të mbëri 23 vjeçari Alessandro Ahmetaj, mesfushori qendror i lindur në Itali, luan aty prej 2 sezonesh dhe vjen nga 28 ndeshje në sezonin e fundit. Ahmetaj ka shënuar 2 gola dhe 2 asiste në 1774 minuta të luajtura me ekipin sloven në kampionatin e fundit. Shumë pranë është kosovari Erisa Bedini që luan me Winter Thurin, pasi ka përfunduar kontratën me Zviceranët, 24 vjeçari mund të mbëri në superiore. Firmë pritet edhe me Jonuzin, Bardhe Blut kanë gjetur gjuhën e përbashkët me presidentin Refik Halili dhe së shpeti pritet të zyrtarizohet si lojtari më i ri rekordmenve të futbollit shqiptar.